Edit una, në kapit dore pa mene, jemi gjithmonë këtu në port, ke veni surprizave tona, zoni që kemi afër shpis, sot e gjimë për kodës, për levre, kemi njësa meze të shme kërkalec, meze të gjallë, që fullë gjallë, por sot do të ndojmë që të bëndë në i filetën për sirën. Kemi marrë këtu qefullin, njësarëm pysin që në si mund tjetë mënyra më e thjesht për për filetat, pra. Kemi marrë këtu një qefull në dyqan, preferoj talerinat sepse janë më të prefta ose do të gjeni një thik shumë të prefta të kuzhinë. Është tepër e thjeshtë, operacion që nuk e kushton as kohë as diçka. Presim qefullin këtu. Do bëni pak kuzhinierin, kujdesni me thikat me duar. Gjithmonë kujdesni. Një nga preferencat e mia është që filetën mos ta bëj shumë madhe. Nuk më pëlqen që fileta të jetë shumë e madhe. Kjo është një copë shumë e mirë për filetën. Shumë rrugër. Ja për një copë shumë e mirë për filetën. Që da përdojmë e kraj tjede, e kraj kunder. Tu kemi për edhe ca tapa, me fije të holla tapat. Tapa mund gjeni ca doni. Tu kemi përgatit një lloj terminali me plumbin me tra, që e mban peshën e plumbin e mban kështu. Me një fije 0.50 dhe imi në copë kavë me një 3 grepshi këtu është gjithmonë një nga terminalet që mua më ka dhenë më shumë rezultat. Vendosim tapën këtu, pas të edhe 3 grepshi e sistemoj me dorë avash. Kujdesim me 3 grepshi atë qëna sepse i kanë majat shumë preda. Sistemoj me dorë e vazhë dhe marrë fjenë elastikut. Fjenë elastikut duhet ta kemi ndiku këtu. Ndryshe nga mezet e tjera karemat, në rrasë e filetus, mund të konsumoni një qikë më shumë fjenë elastiku që të lidhet mirë filetëja. Okej, okay, gjithmonë sistemoj me dorë. Mund të ndroni duart. Që thash një nga mënyrën, se cili ka mënyrën e vetë preferuar. Nuk është e thënë ta bëni gjithmonë si them unë. Mund zgjidhni mënyrën tuaj, por mund merrni edhe detajet. Besoj se është mallësia e duhur e filetos për peshkimin e sirrës. Shumë bukur. Shpresojmë të kemi rezultate, sigurisht që dhe jeni të parë që të njoftoni nëse të kemi rezultate. Por besoj si mbas eksperiencës time, kjo është një nga mënyrat më të përsosura për gjuetinë e sirrës. Bëjmë një lidhje. Në fund ja ku është. Një filet është shumë e bukur. Me tapën nga lexhanta në mes. Shumë e bukur. Shpresojmë të kemi rezultate. Fileta nuk është asë e madhe asë e vogël. Shikoni, bëjni krahasimin me fjenë elastikut. Mos pretendoni gjithmonë ose mos keni manin të bëni filetat mlaja, sepse edhe lisa nuk janë aq të mlaja ose sirrat. I ngulin dhëmbët këtu dhe e lën pa e kap peshkun. Unë preferoni të bëni terminale ose me grepa tek, një grep, një tre grep, si keni ju preferencën tuaj. Sipas eksperiencës time kjo është ideale për sirr këtu në port. Njëherë ju uroj çuna qellofshi, bëfshi qef të gjithëve. Fundjavë të këndshme, mirupafshim. Ciao.